Por në rastin e Taulant Xhakës, kur ai nuk është rikuperuar plotësisht, ai nuk u thirr më dhe nuk u veprua njësoj. Mos po veproni në dy standarte me lojtarët e kombëtares? Jo, nuk abandononi shunu. Nuk mendoj se ai është i sinqertë në këtë rast, mendoj se ai po gënjen apo po tallet me ne në këtë rast. Nuk mendoj se është sjell mirë me ne. Më vjen keq që duhet ta them këtë herë, një herë mirë pra. Çështjen e Xhakës, unë e kam ftuar disa herë gjatë këtij viti, e kam ftuar vazhdimisht trajneri, zëvendës Bulku ka folur me të. Dhe ai ka thënë që nuk ndihej mirë dhe për këtë arsye ka refuzuar ftesat tona. Mu më vjen keq sepse unë kam dhënë mundësinë gjithë, i kam dhënë mundësinë edhe Xhakës që të jetë me kombëtaren, por më duhet ta them, vjen keq ja them, por ai e ka braktisur këtë herë kombëtaren dhe është mirë që njerëzit ta dinë këtë dhe të mos vazhdojmë këtë histori.